Mirëmbrëma shikues të nderuar, po japim lajmet në televizionin Tema, por para se të fillojmë, ndjekim bashkë titujt kryesor për sonte. Eshton inkurajon në amnistinë nuk përfshihet në përmbajtje. Emigrimi kosovarëve në mund të pengoj liberalizimin e vizave, thot Vlora Qitaku. Nesër protestohet kundër ligjit për amnisti. Buk si në shtëpin tuaj. Orex, knatësia e gatimit. Jetë në çdo pikë të ujit. Uji lubeton. Dini Company. Qendër ekskluzive dyerve dhe dritareve nga Gjermania. Produkte të kompanis Vestag Getalit. Dizajne unikate, cilësi dhe garanci 10 vjeçare. Shitje e laminatit Gjerman. Dini Company. Dini Company. Në Veternik Prishtin dhe në Felizaj në Magistralen për Prishtin. Përfaqësuesja e lartë e Bashkimit Evropian për Politikë të Jashtme dhe Siguri, Catherine Ashton, është shprehur e kënaqur me procesin e deritashëm të zbatimit të marrëveshjes për normalizimin e marrëdhënieve ndërmjet Prishtinës dhe Beogradit. Ashton qëndroi në Prishtinë për të zhvilluar takime me presidentin Atifete Ayaga dhe kryeministin Hashim Thaçi. Ndërkaq ka takuar edhe liderët e partive opozitare Isa Mustafa dhe Ramush Radinaj. Mirë po, para se të ndërmerren edhe disa hapa konkret drejt zbatimit të marrëveshjes në pjesën veriore të Kosovës, palët e konsiderojnë si të domosdoshëm miratimin e ligjit të amnistisë. Sipas Ashton, me zbatimin e këtij ligji do të tregohet përkushtimi Prishtinës për zbatimin e marrëveshjes. Ndërkohë kryeministri Thaçi ka thënë se nuk është Kosova e para që po miraton ligjin mbi amnistinë. Ndërkaq kundërshtarët e këtij ligji ka ftuar ta lexojnë atë më mirë dhe të informohen drejt rreth përmbajtjes së tij. Në kampet e azil kërkuesve në Hungari, deri më tani ka shifra se gjenden 4.000 kosovarë të cilët më pas nga aty kalojnë në vendet tjera të Evropës, ka thënë Ministria e Integrimeve Evropiane Vlora Qitaku. Kove të fundit është rritur numri i azil kërkuesve nga Kosova të cilët janë duke e shfrytzuar teritorin e Serbisë për të kaluar në mënyrë të parregullt kufirin hungarez. Qitaku tha se është e vetëdijshme për migrimin e shtuar në kohët e fundit në Kosovë, por ajo i u bëri thirrje të gjithë kosovarëve që po largohen nga Kosova të mos bien prej trafikantëve dhe rrjetit organizuar, sepse migrimi nuk është zgjidhje dhe dëmton liberalizimin e vizave. Janë shtuar dukshëm gjasat që rreth 30 banor të 3 familjeve në Dubrav të Felizaj që mbeten pa shtëpin nga stihia zjarit gjatë muajit maj të këtij viti, të bëhen me stret të reja pasi këtë premtim e ka dhënë sot edhe Ministria e Komuniteteve. Për ndërtimin e shtëpive do të ndihmoj edhe Komuna e Felizaj, e cila deri tani u ka siguruar strehim të përkohshëm këtyre banorve fatkeqinj. Në vizitën që i bëri sot Komunës së Felizajt, Ministri për Kthim Dalibor Jeftić dha premtimin se brenda pak ditësh do të merremetohen 3 shtëpi të djegura para më se një muaj në Dubrav të Felizajt. Mbështetje për këtë ndim dha edhe kryetari i Komunës Agim Aliu. A ju e dini që Komuna ka pasur jashtëzakonisht kapacitete të kufizuara që ndihmojnë më shumë këto 3 familje në fshatin Dubrav. Ne ato i kemi ndihmuar me strehim të përkohshëm dhe me pak ushqimore.
por ato ka nevoj për një stërhem të përhershëm, pikrisht në lokacionin, respektivisht në vendbanimin e përhershëm të tyre. Edhe kjo do të bëhet e mundër fal mirëkuptimit të ministrit Jeftit që praktikisht ministeria do të siguroj fondat që këto të shtëpi të merren me to. Gjatë këtij takimi, ministri Jeftić dhe kryetari Aliu u dakorduan që komunitetit serb në fshatin Bablak të zgjidhet një problem që kanë me rjetin e ujqiellësit. Ne do të së bashku me Ministrinë e Kthimit do të shlyejmë një pjesë të obligimeve dhe borxheve që qytetarët serb kanë. Dhe njëkohësisht ne do të bëjmë vendosjen e armatësve të ujit që do të sigurojë mbarvajtjen respektivisht sigurimin e ujit të bollshëm për qytetarët serb në Bablak. Por procesi i kthimit në Verizaj nuk u vlerësua i suksesshëm as nga Ministria për kthim e as nga qeveria lokale. E konsiderojmë të pasuksesshëm sepse shumë mjete janë harxhuar për projekte, ndërsa shumica e shtëpive janë të zbrazëta. Dhe këta shembuj gjithmonë i marrim si vërejtje për projektet e ardhshme që do t'i realizojmë bashkë me nivelin lokal dhe Ministrinë për Komunitete dhe Kthim. Kështu që procesi i kthimit nuk mund të vlerësohet i suksesshëm, por ne duhet të punojmë bashkërisht që të arrim qëllimin ton dhe të kthejmë sa më shumë banor në vendlindjen e tyre ku kanë jetuar më parë. Një projekt tjetër që po realizohet në Ferizaj bashkarisht nga komuna dhe Ministria e Kthimit e që është në kuadër të procesit të kthimit është shtëpia e kishës ortodokse serbe. Ferizaj brenda një viti do të ketë edhe një qerdhe publike e cila do të ndërtohet nga fondet e bashkimit evropian dhe me standarde të larta. Ky është lajmi i mirë, kurse lajmi i keq është se si vjet nuk do të ketë regjistrime të reja në qerdhet publike, pasi me rënimin e objektit të vjetër, hapësira e strehimit të fëmijëve do të ngushtohet ndjeshëm. Objekti vjetër i qerdhes publike Ardhmëria Jonë Ferizaj së shpejti do të rënohet. Këtë lajmë e bëri të ditur Drejtoria Komunale Planifikimit. Falë një donacioni nga Komisioni Evropian, në këtë parcel do të ndërtohet një objekt i ri me standarde evropiane. Drejtues të komunës njoftuan se javën që vjen do të kryhen edhe procedurat e tenderimit dhe objekti do të fillojë së ndërtuari në shtator. Do ndërtohet një ndërtesë komplete e re për qerdhen e qytetit. Domethënë do të rriten kapacitetet, edhe kapacitetet e qerdhës me klostreja do të ngritet në standardet sa të kërkuan, standardet të cilat janë edhe në bashkimin evropian, standardet të cilat faktikisht është një projekt të cilën edhe bashkimi evropian vetë ka projektuar, domethënë do ta financon dhe realizimi i saj kuptohet do të bëhet nga ta dhe është një arritur, një mirë e për gjithë qytetin tonë për arsye se fëmijët tonë të cilat shkojnë atë qerdhe për fëmijët tonë do të krijojnë kushte jashtëzakonisht më të mira të qëndrimit se sa që i kemi deri më tash. Sipas të gjitha gjasave, punët rreth ndërtimit të objektit të ri për qerdhen e qytetit do të zgjasin një vit. Kjo bën që fëmijët, të cilët aktualisht janë të vendosur në dy objekte, të bëhen bashkë në një hapësirë të jetë vogël. Kemi bërë një zgjidhje ndoshta me mundime të mëdha dhe me ngarkesa, do të shtohet numri i grup moshave të fëmijëve, por në mënyrë që të dalim në ndihmë prindërve, të dy prindërve që punojnë, atëherë jemi detyruar që një pjesë e fëmijëve të kalojnë në qerdhën e re dhe pjesa tjetër të kalojnë në objektin e qerdhes së cila do të jetë funksionale gjatë tërë vitit. Drejtues të arsimit në Ferizaj thanë se janë të vetëdijshëm për problemet që do të krijohen derisa të ndërtohet objekti i ri. Drejtoria e arsimit në Ferizaj tha se si vjet nuk do të ketë regjistrime të reja në asnjërën nga qerdhet publike, ndërsa kërkesat e qytetarëve për t'i vendosur fëmijët në qerdhe u tha se janë të shumta. Pas një rezistence qytetare në opinionin publik, e cila rezultoi me një kundërshtim të 21 deputetëve të Kuvendit të Kosovës ndaj tentativës së parë për amnistimin e krimeve të politikanëve, projektligji për amnistinë me disa ndryshime sipërfaqësore me shpejtësi u rikthye në Kuvendin e Kosovës. Ndërkohë që po nënshkruhet një peticion kundër këtij projektligji, për nesër në orën 11 është ftuar një protest para Kuvendit të Republikës së Kosovës për kundër miratimit eventual të këtij projektigje. Organizatorët të protestës, sipas kumtesës që ka arritur në redaksin koha.net, janë qytetarët e Republikës së Kosovës me vendimet që kanë marrë nga tubimet dhe diskutimet me bashkëqytetarët e tjerë.
Deri në orën 12 të ditës së sotme, afër 6.000 qytetarë kanë nënshkruar peticionin kundër projektigjit për amnisti. Këtë gjë e konfirmoi për zërin drejtori ekzekutiv në Institutin Kosovar për Hulumtim dhe Zhvillim të Politikave Kipred, Ilir Deda. Si pas ti, ky peticion do tjeti hapur deri të premten. Numri i nevojshëm për ta kundërshtuar projektigjin për amnisti është 10.000 nënshkrime. Draftligji për digitalizimin e medjave në Kosovë në formën e bërë rrezikon shumë televizionet lokale dhe postierash krijon kontroll mbi to. Ata që po që do të mund të përfitonin nga kjo janë ata që mund të përfitojnë edhe nga ligji për amnisti. Këto akuza janë bërë drejt Ministrisë së Zhvillimit Ekonomik nga Asociacioni i Medjeve të Pavarura Elektronike të Kosovës, transmeton KTV. Zyrtar të Ministrisë së Zhvillimit Ekonomik ndërkohë kanë thënë se modeli i tyre është i përshtatshëm për Kosovë e jo ai që po kërkohet nga mediat për të pasur 2 apo 3 multipleksa. Një material më të zgjeruar në këtë temë mund ta ndiqni më njëherë pas këtij edicioni të lajmeve. Ligji mbi mbrojtjen e informatorëve, pjesë e pakostigjore antikorrupsion, është aprovuar që në vitin 2011, ndërkat sot në Ferizaj, Lëvizja Fol organizoi një debat për rëndësinë e këtij ligji. Përfaqësuesit e partive më së shumti u fokusuan tek akuzat ndaj njëri tjetrit, se sa në temën e caktuar nga organizatori. Njëri prej ligjeve nga legjislacioni i Kosovës i cili është miratuar në vitin 2011, ligji mbi mbrojtjen e informatorëve është menduar që të kontribuojë për sigurinë e atyre që denoncojnë krimin e posaçërisht që informojnë për rastet e korrupsionit. Ka mbulur një sferë që deri më tani nuk ka qenë normatizuar, nuk ka qenë juridikisht e rregulluar me ligj të veçantë. Dhe mendojmë që kjo do të jetë një kontribut mjaft i madh në mbrojtjen e informatorëve të cilët do të japin informate për organet e zbatimit të ligjit në luftimin e kriminalitetit, në veçanti luftës kundër korrupsionit dhe dukurive tjera korruptive. Si pas hulumtuesit nga Lëvizja Fol, Armend Mazreku, ky ligj ka disa mangësi. Fushveprimi i përgjithsuar i ligjit dhe mos specifikimi i ti në fushën e veprave penale kundër detyre zyrtare që parashe kodi penal i Kosovës. Paqartësia se cila instancë është përgjegjëse për pranimin e informatave, mos ndëshkimi i personave apo autoriteteve përgjegjëse në rastet kur ata apo ato zbulojnë identitetin e raportuesve të korrupsionit. Por si pas Mazrekut, mangësia më e madhe është emërtimi i gabuar dhe me konotacion negativ i ligjit për mbrojtjen e informatorve. Sepse si qëtije, termi informator rëndan asocian me personat e cilët punojnë në shërbimet të ndryshme inteligente dhe percepcioni eventual mund jetë që një zyrtar nëse një denunca një veprim respektiv abuziv mund të ashe vetën dashje pa dashje si një loj spiuni dhe kësisoj mund të ndikaj që ai të abstenaj apo të tërhiqet nga denuncimi i një praktike abuzive që ndodhë për brenda institucionit ti. E afrimi i fushatës parazgjedhore bëri që përfaqësuesit e pozitës dhe pozitës ferizajase në këtë debat më shumë të shprehin akuza dhe kundra akuza se kush është më shumë e kush më pak i korruptuar, se kush e ka zbatuar e kush jo ligjin, se sa në temën e caktuar nga organizatori i debatit. Shikues të nderuar, me parashikimin e motit japin fund këtij edicioni të lajmeve në televizionin Tema. Ju falenderojmë për vëmendjen, mirëpafshim në edicione tjera.